Dhe për të përmbyllur javën, tani do zhvendosemi jashtë studios për të shkuar në Petrele, aty ku në fakt Levisa Gjika, gazetaria jon, ka realizuar një reportazh shumë të bukur. Ju ftoj të ndiqni insertin, ndërkohë që bashkë do të shihemi sërish të hënën. Kaloni një fundjavë të bukur, mirupafshim. Shikues të Vizionit të Pasdites, ju përshëndes. Sot kemi udhëtuar 12 kilometra në juglindje të kryeqytetit për të ardhur në Petrele. Në fakt momentalisht ndodhem në qendër të Petreles dhe kjo zonë ka karakteristike klimën tipike mesdhetare që mundson një biodiversitet shumë të pasur nga ana tjetër. Është i pranishëm edhe lugina e lumit Erzen, në cilin kryen shumë aktivitete jo vetëm gjatë stinës së verës, por nga ana tjetër aty edhe peshkohet dhe bëhet plazh. Ju ftoj të na ndiqni. Rrugëtimi i sotëm i Vizionit të Pasdites do të jetë në fokus të vlerave historike që kemi në Petrele, territori së cilës kufizohet në lindje me Dajtin, në jug me Bërzhitën, në perëndim me Baldushkun dhe në veri me Farkën. Ndërtimi më mbres lënës është Kalaja, ndaj le të depërtojmë në brendësi të saj për të kuptuar rëndësinë që ajo mbart. Pran portës ndodhen rënoja të një kulle vëzhgimi, ndërsa afër kullës lindore janë identifikuar gjurmët e dy ambienteve që mund të kenë shërbyer për banim. Emërtimi që historiani i shquar i shekullit të 15, Marin Barleti, i ka bërë Petrelës si qyteti papushtueshëm, tregon që Petrela në atë kohë kishte marrë tiparet e një qyteti të vogël, të paisur me mure të jashtëm rrethues. Ndodhemi në ambientet e brendshme të kalas së Petreles, e cila ndodhet 400 metra mbi nivelin e detit. E veçanta e kësaj kalaje është në fakt se është ndërtuar mbi një shkëmb natyror që e bën shumë të veçantë dhe kjo gjë nuk haset në asnjë nga kalat e Republikës së Shqipërisë. Megjithatë, vlen të theksohet edhe një fakt tjetër shumë interesant, pikërisht këtu në Petrele, se motra e heroit ton kombëtar, Gjergj Kastriot Skënderbeut, Mamica, është martuar me sundimtarin e kësaj kalaje. Petrela ka një pozicion gjeografike shumë të favorshme dhe kjo ka ndihmuar në ruajtjen e sistemit të dyfisht fortifikues që ka. Muri rrethues i kalas fillon në lindjet e saj dhe vazhdon në drejtim të perëndimit. Është kalaja ngritur mbi një terren me shpatë mjaft të pjerta, madje nga ana jugore dhe juglindore të thepisura, të cilat e kanë bërë kalan shumë të mbrojtur. Kalaja e Petreles kontrollonte degën e rrugës Egnatia, dega Durrës, Tiranë, Elbasan, e cila për kohën kishte rëndësi të veçantë. Rrugës për në Kala, unë takova Ogri Shabën, një venda si Petreles në fakt. Përshëndetje. Përshëndetje, si kaluat? Mirë, faleminderit. Mund na tregoni pak për jetesën këtu në Petrele? Atëherë, Petrela është një vend i bukur, Kalaja sigurisht jep bukurinë e vet. Është një vend i qetë për të jetuar sigurisht. Ndoshta ajo për punë, puna ndoshta do në Tiranë kështu, po për të jetuar është i qetë. Preferojnë shumë njerëz vend ta shohin. Ka dy kala, kalaja e Petreles, pasi që shikoni, është dhe kalaja e Presiopit, quhet. Është një vend i këndshëm për të jetuar, sigurisht dhe për ne, ndoshta nuk na duket dhe fort e mirë, po se nga që jena mësu. Ndoshta nga që i keni këtu për ditë dhe mund t'i vizitoni. Po, e njëta kështu monotonia dhe nuk na duket dhe fort kështu, po për të jetuar shumë e mirë. Cilat janë diferencat mes dy kalave? Atë kalaja e Petreles është një kala shumë shekullore, thuash. Po janë bërë disa rregullime, pra personi që e ka bërë disa rregullime, ndërsa kalaja e Presiopit është një kala e vjetër. Më sa kom pa është vetëm e gurë dhe ato që janë kanë filluar pra të rrezohen bin, se mirë mban kush. Domethënë kemi një situatë le të themi pak më të keqe te kalaja e Presiopit se sa këtu në Petrele. Pak a shumë, po është situatë më e keqe. Sepse kjo mirë mbahet, e kam mirë mbahet gjithmonë, ka vite. Ndërsa kalaja e Presiopit mund vinë ta shikën vetëm thush njerëzit që vinë. Çfarë ka mbetur nga kalaja e Presiopit? Unë di 57 deri 58 metra, pjesa tjetër nuk ekziston më? Shiko, pjesa e kalas nuk është se është një kala që dallon shumë mirë tani sepse erozioni bën punën e vet e gryen e prish. Mos më tregosh tani çfarë bën ti për ditëshmërinë tënde? Unë kam mbaruar shkollën në lart. Për momentin nuk jam në punë. Presim të në punë. Po çfarë i ofron Petrela një djalë i ri, qoftë për punuar, për të marrur në përditshmëri? Asnjë gjë.
Pse? Asnjë gjë, sepse këtu nuk ka shumë, thuash, nuk ka mundësi punësimi. Ndoshta në Tiranë ka, sepse është vend më I madh. Po këtu për ta thash, për të jetuar është shumë mirë dhe shumë bukur. Ne në të majtën tonë kemi lumin erzen në fakt, I cili mundëson edhe peshkimin. Shkoni për të peshkuar ju? Ndoshta ku kam qenë I fëmi, kam shkuar, po tani ndryshën gjona, ndryshën kohët, se ka ndër I mendin më të paga shumë. Unë ujtën e kam shumë pasion, më pëlqen, unë jam instruktor noti, kam punu instruktor noti, lifeguard. Cilat janë aktivitetet kryesore që zhvillohen në lumin kryesisht pra gjatë verës? Atëherë, aktivitetet kryesore I kemi të lumi, po jo këtu, jo në Petrele. Mund të themë, mund të sugjeroj të shkësh në Skurron ku quhet pjesa ku bëron erzeni. Atje kam pa, do të them, kam qenë shumë herë, kam pa shumë njerëz, shumë turistë që shkojnë, lan, bën plazh. Bën edhe plazh. Vet kam qenë, kam bërë plazh, është shumë këndshëm, ujti është I pastër, jo si këtu sepse këtu ka shumë ndotje. Këtu poshtë. Mirë, dita nishe në kalanë e Petrelës. Ishte një vizite përdiqme, le themi, apo vjen rallë për malë? Rallë për malë. Kisha kohë që nuk isha hartë, sepse ta thash është monotonë e zëgjo, nuk ose nga shkon mendja me pi kafe këtu, po nga jërë shkëm. Kërë më bërzinë dhe këtu poshë, shkëm nga jërë lartë. Ne do shkëm të apim një kafe atje, do ketë njërës? Ma e sa pash nuk ka shumë njërës, por mund vinë, sepse është një kohë e bugur. Edhe njërësit e përqinë kohën e bugur, pjesën jashtë, është kula që jetë edhe pak bukurinë e vetë. Pa tjetër që po, tani më shuar një kuriozitet, këtu vinë më shumë vendat që e vizitojnë kalan e Petrelës apo nga ana tjetër ka edhe turistë të huaj? Unë kam parë që është me kohë, kur vjen pjesa që vinë këto uthtarët nga jashtë, e vizitojnë shumë, kam parë shumë uthtarë nga jashtë që vinë, po edhe vendat se vizitojnë shumë. Pjesërisht shumë në djelë, sepse ditë javë njerëzit janë punë. Ke një mesazh për gjithë ato që po na ndjekin për të ardhur për të vizituar Petrelën, vendin tënd? I ftoj të gjithë ata që nuk e kanë pa Petrelën, vinë ta shohin këtu në Petrelë, unë jam shumë I kënaqur për vendin që kam. Sidomos më tepër ta thash më parë për qytetin Petrelë se sa në Tiranë, sepse ajri I pastër, kurse në Tiranë është pak zhurmë, pak makina shumë edhe. Po I ftoj të gjithë vinë ta shohin, është vend I bukur. Edhe për të jetuar. Normalisht, ka shumë. Do të alije Petrelën për Tiranën? Ndoshta po të kisha një, po të mjefte mundësia me punu në Tiranë, edhe po mos kisha do me thonë, për me artu në Petrelë, mund të isha në Tiranë, po për të alonë Petrelën për Tiranë nuk e le. Jo. Mirë, një mesazh I bukur, e mbyllim kështu së bashku. Faleminderit që ndalove dhe na dhe këto informacione për vendin tënd. Gjithë mirat, faleminderit juve. Për të shkuar në majtë të kalasë të Petrelës, rruga nuk është shumë e gjatë dhe e lotshme, por për kundrazi, sa më lartë të ngjitesh të ofron një pamje befasuese që të mban bërthyer. Tejc është mbi këtë kala historike për të cilën është luftuar shumë për ta mbrojtur dhe për ta pasur nën administrimin shqiptar është një ndjenjë papërshkrueshme, që lidhet drejt për drejt me patriotizmin, dashurin për vendin tënd që nuk humbet kurrë dhe që rivjen natyrshëm sa herë që përballesh me mure, objekte që datojnë që nga antikiteti dhe që janë ruajtur deri më sot. Para se të shkojmë në majën e kalasë Petrelës, në fakt ndaluam këtu, në këtë stol ulëm për të ndarë me ju. Gjithë të panoramë fantastike që kalaja Petrelës të ofron, nëse do të gjitemi në majë natyrë që do tjetë një pamja akoma dhe më piktoreske, për letë shiojmë fillimisht këtu. Hyrja e vetme e kështjelës përbët nga një koridor I ngushtë dhe I shkurtër. Këtu gjenë disa objekte që të tërheqin me njëherë vëmendjen, si që janë enët e baltës, sa të ruajtura e sa të thyera, kazani I rakisë, dy beku ose tundësi që përdornin më parë për të bërë gjalpin, si dhe kypat kua në derë si një hajmali për të sjellë të mira e fatë. Sa po mbaron shkallët dhe ngjitesh në kala, përballesh me topin e projektuar për gjuajtjen e predhave ndaj armiqve në largësi të mëdha, që sot shërben si një objekt që dëshmon luftën e të parëve tan për të mbrojtur territorin shqiptar. Të rinj që ngjisin kalan dhe ulen për të shijuar panoramën që ky vend ofron janë të pakët. Megjithatë, nuk mungojnë dhe shpesh këtë bukuri historike që daton që nga shekulli I 6, zgjedhin ta ndajnë edhe më të huajt. Këtu në Petrelë në fakt gjejmë vizitorë vendas, por edhe të huaj unë kam kënaqësinë që të kem pranë. E ne o Çollaku, përshëndetje. Përshëndetje. Tani të pam me djerës në fakt në momentin e parë, pasi po bënit ecje qoftë edhe për të humbur disa kilogram.
Po, është hera dytë që vinë në Petrele, bëjmë biciklet, e kam pak pasion bicikletën, edhe me thonë drejtën është një gjitje shumë e vështirë, pak të në për mua, dhe është një gjitje që bënë shumë mirë shëndetit, sikur ta praktikonim çdo herë që të kemi mundësi. Sa herë vjen këtu në Petrel? Kryesisht gjatë javës, 2-3 herë apo edhe një herë? Po vi sa herë që kam mundësi që jam pushim nga puna, po nuk bëj vetëm Petrelën, domethënë, edhe Petrelë edhe në vende tjera, mjafton që të merrem të kem një target edhe të bëj një udhtim. Është gjë shumë e bukur. Ti vjen nga Tirana apo jo? Po. Na tregu pak çfarë të pëlqen kaq shumë Petrelë që vjen edhe e viziton jo vetëm një javë, por i rikthesh sërish. Përveç pamjes që është mrekullueshme siç e shikoni, faktikisht edhe restorantet edhe gatimi këtu është shumë super, shumë i mirë. Po edhe rruga është shumë e bukur. Po me kë vjen kryesisht këtu? Kryesisht vim me shokët sa herë ka mundësi, sa herë që bëhemi, domethënë që kemi kohë lirë, edhe vendosim bëjmë udhtim vim. Mirë, sot ne gjetëm me një shok rumun apo jo? Ai jeton në Angli dhe ka ardhur këtu në Shqipëri, qoftë për të parë bukurinë tona natyrore edhe historike, por nga ana tjetër edhe për të punuar. Faktikisht pjesa më e madhe e tuajve ose të gjithë tuajt që un kam takuar pak më personalisht i ka pëlqyer shumë Shqipëria dhe vendet sidomos historike që ka, qoftë Tirana, qoftë edhe pjesët e tjera të Shqipërisë e adhurojnë. Mbetet e vërtet që jemi vendi i bukur në fakt, po më trego pak me që jemi në Petrel, mbetet Petrela në kryet top listës nga ato vendet më të preferuara nga vizitorët. Për mua është në top listë. Për mua Petrela është shumë vend i bukur, edhe nuk është shumë larg me thënë drejtën. Qoftë me biciklet, qoftë vish edhe me makinë, është shumë afër Tiranës, edhe është një gjë që pse mos ta bësh për ke mundsi. Ja sugjeron të tjerëve? Patjetër. Është shumë super që ta provoni qoftë me biciklet. Është shumë gjë e bukur. Super është në fakt. Faleminderit për këtë intervistë dhe për këtë bisedë kaq të ngrohtë bash. Gjithmirë. Tashmë ndodhemi në majën e kalas së Petrelës dhe pas shpinës sime ndodhet flamuri kombëtar. Në këtë kala në fakt mesjetare që është ndërtuar që në sistemet mbrojtëse të perandorisë bizantine, sot është një monument i mbrojtur nga shteti dhe shfrytëzohet nga qytetarët për të ardhur dhe për të kaluar kohën e lirë. Tani le të ndalemi në një monument shumë të rëndësishëm për Petrelën që referuar të dhënave historike dhe dimensionit që ka. Daton që në kohën e ndërtimit të qytetit të Përshqopit me një sipërfaqe prej 20 metra katror. Mbulimi i varrit ka qenë me qemer, me gurë të mëdhenj dhe bazuar në atë çka thonë historianët, i takonte vetë mbretit i lirë Përshqop. Tani ndodhemi në varrin monumental të Përshqopit që në fakt daton që në shekullin e 4 të 3 para Krishtit. Unë kam kënaqësinë të kem pranë një banor në fakt të Petrelës që ka ardhur për të na shoqëruar, zoti Bajram Gjurgji. Përshëndetje. Përshëndetje. Si do? Faleminderit shumë mirë. Faleminderit një herë që na shoqëruat për të ardhur edhe për të parë këtë varr monumental që në fakt është autentik për zonën tuaj apo jo? Po, po. Është normal. Cilat janë ato informacione që mund të na jepni që janë specifike për këtë varr monumental, duke qenë se ju jeni edhe vendas ndër vitet, çfarë ju kanë thënë për artësit tuaj? E kemi me dëgjuar se nuk kemi se jemi një moshë e madhe, po me sa më men nga sugjyqësit mi fjalë bëhet llave që ka shumë vite kjo si punim. Edhe është bërë gjymë në kohën e ilirëve, aty ku më përpara dhe kështu e më men llogaritë që në moshën që kam lindë deri sot. Kështu e majmë në këtë për momentin. Okej, në fakt në këtë varë monumental kemi dy ambiente, e para është një paradhom e vogël dhe tjetra është një dhom varrimi. Ne futemi edhe më tej për të parë se si ka qenë ndërtuar në fakt aso kohë edhe se si në vitin 2018 është restauruar, apo jo, para rreth 3 vitesh. Edhe është riparuar, se ka qenë gati e rënume. Edhe është restauruar nga zona e fshatit këtu. Po, tani në lidhje me këtë varr, nuk është se ka shumë vizitor, apo jo? Ne për të ardhur deri këtu në fakt duhet kishim një banor me vete, qoftë edhe për të na treguar rrugën edhe për të na orientuar, sepse nuk është si zona të tjera turistike që janë kthyer në Petrel. Kështu në këtë punë tani kush vjen për qejf për ta vizituar, për ta parë, mi fjalë për kujtuar brezat më përpara, po atë lave sot të 400 vjeta, 500 vjeta. Po ti vetë vjen për ta vizituar? Po, kam marrë shpesh, kam marrë unë për vete, kam marrë dhe kam parë këtu edhe të varri i lirëve në kratë tjetër që është një prapë një ndërtese vjetër që po atë lave para Krishtit. Që po rënohet? Që po rënohet, aktualisht.
Megjithatë, krahasuar për shembull me kalanin e Petreles, nuk vizitohet aq shumë, qoftë varri monumental i përqopit nga ana tjetër dhe kalaja tjetër. Jo, nuk vizitohet, është reale kjo punë. Trallin ato turistë që vijnë nga jashtë shtetit, që vijnë e shikojnë e kontrollojnë. Mirë, atëherë, faleminderit shumë. Është një varr monumental me shumë rëndësi dhe më vjen mirë që restaurohet me kalimin e kohës për të ruajtur. Banorët në Petrele janë shumë mikpritës dhe të gatshëm për të ndihmuar dhe i tillë ishte edhe rasti me Zotin Bajram, i cili donte që vlerat historike të vendit të tij të ndante edhe me ne. Në këtë zonë pak kilometra larg Tiranës, jeta e qytetarëve bazohet në bujqësi dhe blegtori, por vreshtaria, ullishtet dhe sirat për rritjen e perimeve nuk mbeten brapa gjithashtu. Mirë se keni ardhur në vizionin e pasdites së dashur miq, jemi drejt për së drejti nga ekrani i televizionit kombëtar Vizion Plus dhe sot ju urojmë të gjithë 8 marsin të gjithë grave që festojnë dhe i falenderojmë nga zemra për punën e paloshme që bëjnë për ditë. Bëhet një telefonat me një numër panjohur. Si je? Përshëndetje. Jam Filani. Kemi taku para 2 orë. Tash, më ndro, më falë, më numërin e ngjem. Direkt pyete, deri çfarë orë marrësh punën? Të prerë. Të lutem mund ftoj për të pi një kafe, për të takuar. Ti e solle nusën në Tiranë, dasmen e keni bërë në Kijev. Më thonë që ndam datën. Dhe, si thua, unë i solla dasmorët në Ukrainë, në Kijev. Sot ndodhemi në shtëpinë e një çifti arsimtarësh, në fakt sot janë në pension dhe kanë një histori shumë të veçantë dashurie. Shit koleg me njëri tjetrin. Koleg, po, kemi qenë koleg. Do, jote, kjo mësuesi, unë mësues me arsim mesëm të tij. Koleg. Edhe unë shkoj e shej babën tim, ke baba i kësaj, në fshat. Ati doli llafi që Ismail Hoti kërkon Zahidi Cukun për nuse. Ati filloi diskutim popullor. Dita ndërkombëtare e gruas dhe ne tani do të shohim si ka qenë atmosfera në kryeqytetin tonë. Te fjala grua rindjenjë e mëmësisë. Dashurie përjetshme aty rrethuar. Rrjedh nga qumshti i gjirit që jep fëmisë dhe pas ikjes saj e ndjen përqafuar. Data 9 mars të vitit e kaluar shënoi edhe fillimin e një vit pandemik. Unë në një farë mënyrë isha me fat, përjetova simptomatik minimale të Covidit, vetëm me humbje të shijes dhe të nuhatjes. Më shumë për vajzën, se unë kam një vajzë vogël që është jeton jashtë kufive dhe që na ka kriju një distancë, kjo është gjëja më e tmashme. Për shkrimin, panikën më të madhe dar nga kjo, për sa kohë që nuk shihemi dot gjallët më gjallë, aq më tepër që vajza është 4 vjeç e gjysmë. Ndërkohë tani do të shkojmë në fshatin Feras për të parë historinë e një 112 vjeçare. E paç jetën e gjatë është urimi më i bukur që i bëhet në jetë një njeriu. E tillë ka qenë jeta për Qamile Marrën nga fshati Feras i bashkisë Kuqoll. Jeta ime ka qenë me lotë. 16 mu vrat vaj në luft, u vdik babaj. 21 mu vdik motra, la një gocë. Aha, vdik e burri, a një për kunetër e kunata së maru. Shumurime për ty, shumurime për ty. 60 vjetori Xhevo. E pra. Si erdhi kështu? Erdhi aq shpejt sa unë se mora vesh. Ajo që është më e rëndësishme për mua, unë kam shumë dëshirë që tek ty jo thjesht të jem me urim, të jem me zemër dhe ti gjithmonë të më konsiderosh si një njeri të familjes tënde. Unë të dua shumë Xhefri, edhe 100. Emocion. Faleminderit. Gjithmonë ja them me shaka gonin që mbetën dhe ca të vegjel se u bërë shumë në ta mjeshtë atë më dhejnë. Bëm për qendrë të rinja këshu si qisha. Boll, shikoj respektin që kanë njerëzit kur dalë në rrugë, kur nga cmojnë me batutat e roleve të mija, ka që mjaftonë për mua.
ajo ka zgjedhur të bëhet DJ. Unë gja isha shumë e vogël dhe nuk arrija ta kuptoj, mendoj që ikte me punë dhe kur rrita dhe pak që kuptova pjesën e babit, filloj duke më pëlqyer më shumë dhe fillova duke studiuar pak më shumë për këtë profesion dhe thash... Kur ka qenë hera e parë që ke parë një pajisje? Një pajisje ka qenë 13 vjeç. Dhe e ma gjepsur apo jo? Po. Ai është vetëm 15 vjeç me origjinë nga Prizreni, por para ca ditësh e kemi parë tek The Voice Kids të Gjermanisë. Bravo, bravo, të lumë se vedin, të lumë, bravo. Një duar trokiti edhe nga ne. Kam derin dhe knesin të kem tëftuar një pianist, një kompozitor, një dirigent dhe me një mbiemër shumë të madhë. A ishtë djali i të ndjerit të kompozitorit dhe artistit të dashur për publikun, zotit Agim Krajka, me mua sot është Fatrin Krajka. Çdo njeri e në gjente vetën të kajo alegria e Krajkës, dhe mos në festivalet, gjithmonë më këngë të ati pritëshim vit për vit. Gjithka shumë interesant, mu klasën e parë unë e kam bërë të shkolla kuqe, sepse i tha nënës që unë nuk isha talent për muzikë. Kur ishë në Amerikë, nuk më ndaloj të mëson të vetë, eksplorime zhanët të jazzit, i mësoj të gjitha dhe vetë. Dhe që unë u zhvillove shumë dhe në Amerikë, dhe nuk pushoj Krajka duke zhvilluar vetëm. Dhe ishte gjithmonë në cikël të kërkimit. Po ta tregoj historinë këtij filmi është bërë gjithë në shpejtësi, domethënë gjithë muzika është bërë për 3 javë. Biles unë se kisha mbaruar, erdha këtu të takoja Krajkën në janar, kisha i dhash asaj një version para final, erdha takova Krajkën, shkova në New York, e mbaruam, doli filmi, erdha tani prapë këtu për normalisht se ç'i ndodhi me Krajkën, por domethënë gjithë çdo gjë ndodh dhe harron. Një grup alpinistësh nga Peja kanë gjetur majën e malit Midzor, që është maja më e lartë në Serbi, plot 2169 metra nga niveli i detit. Udhëheqësi i grupit alpinisti Arjanit Mula valviti flamurin shqiptar në shenjë krenarie për këtë arritje të grupit. Po me vetë faktin që u bë virale, u kuan arsyeja sepse u kishte drejtuar në drejtuarin e Serbisë, po konsiderohet si provokim ose diçka, kjo nuk shkon me faktin. Fakti, sepse na kemi ngritë flamurin kontor në Midzor, është arsyeja se nëse zëllën moja që ne e bojmë, e ngrisim flamurin kontor. Mirë se erdhët. Faleminderit për sesën. Zonja Fatbardha, kur hyri në jetën tuaj? Roli kryesor që zuri në jetën tuaj? Zonja Fatbardha ka ardhë, bëshin një operet atëherë, fest në brigadë, ishën për metalurgjinë. Kjo ka ardhë në 79. Kjo vetëm një detaj që ka pas aty, kërcente. Filloj të ketë më kujdes, të në kashimeje, të regonte ose më shorim turne, gjellim veç, më jepte në që raste më mirë, më ashtë edhe, këshu që pash që e pokallon të saku i shoqërisë. Në fakt, dhe durojmë juve. Po, dhe vëmë tani? Dhe vëmë, dhe vëmë, s'ka problem. Nuk vëmë të dyja, një dhe vjetë, tjetër ashtë, njërët. Oke, dhe të vëmë sa që të vëmë të mamë. Dërko kemi dhe? Më bja japësh. Pa tjetër, falim dhe shumë. Kurse këto, edhe. Të që farë janë? Ja, shkara kafë. Simbol të ditës e verës.